Përshëndetje, jemi përsëri në ciklin e emisioneve Bargëzi dhe siç ju kemi premtuar, sot do të trajtojmë, interpretojmë politikën shqiptare të 12 vjetëve, opinionin publik, segmentet e infrastrukturës që lidhin politikën shqiptare me opinionin publik. Siç u premtuar në emisionin e dieshëm, sot kemi interpretimin e një protagonistit politikës shqiptare të krahut madh. Kam kënaqësinë të prezantoj zotin Bargëzi Lagasi, sekretar për marrëdhëniet publike në Partinë Socialiste, të cilin pasi e falenderoj, filloj siç e kemi bërë tradit me pyetjen e parë. Zoti Lagasi, sipas mendimit tuaj, politika shqiptare në këto 12 vjet të demokracisë së BRIS shqiptare, a ka qenë avanguardja e shoqërisë shqiptare? Pra, e ka kanalizuar zhvillimin politik, kulturor, ekonomik të shoqërisë shqiptare drejt një përparimi? Sigurisht, deri tani ne jemi njohur me opinione të ndryshme për politikën gjatë këtyre 12 viteve, për klasën politike, për përfaqësues të ndryshëm të saj, qoftë edhe individ. Por unë jam i mendimit që është pa diskutueshëm fakti që vërtet ka një arritje shumë të madhe. Pas daljes nga ajo diktaturë 20 vjeçare, kur dihet që politika ishte kryesisht monopol i një partie, bërës monopol në duart e një njeriu, dhe ky fakt mjafton për të bërë krahasimin midis asaj ku ishim dhe mas 12 viteve, kur shikojmë që protagonistët e politikës janë të shumtë, ka një pluralizëm politik, janë krijuar shumë parti, të cilët e kanë programet e tyre, pavarësisht nga ngjashmëria ose nga largesa midis tyre, ka një shtyp të lirë, ka një fjalë të lirë, mendimi është i lirë, partitë gjithnjë më tepër qoftë të pozitës, qoftë dhe të opozitës, po demokratizohen brenda strukturave të tyre, jeta e tyre po demokratizohet gjithnjëra më tepër, dhe si rezultat do thosh që vërtet po thellohet demokratizimi i gjithë shoqërisë shqiptare. Natyrisht nuk pretendohet që është arritur gjithçka, domethënë këtë mas ka edhe një pjesë të zhvillimit, po të krahasojmë me ato idealet e djetorit për cilën mbyllën studentët. Duke u kthyer idealeve të djetorit, zoti Lagasi, ju jeni protagonist në politikë që në hapat e para të pluralizmit, me sa ju njohun dhe u kam ndjekur. Në ato vite flite të dërgojmë Shqipërinë drejt Europës. Dhe duke u kthyer koncepteve europiane perëndimore të politikës, unë do të bëj një pyetje të drejtë për drejtë, ja kam bërë komentatorë, por dhe protagonistëve politikë në këtë diskutim publik. Sipas mendimit tuaj, klasa politike shqiptare, duke konsideruar politikën një moral të caktuar, a ka qenë e moralshme? Unë nuk mund të them për gjithë klasën politike një pyetje të tillë ka qenë e moralshme, po jo se do të ishte vërtet shumë e dhimbshme. Nëse do pranoshim që një klasë politike gjatë këtyre 12 vjetëve ka qenë e pamoralshme. Atëherë do shembull të gjitha këto gjëra për të cilët folë pak më parë. Por do thoshë përfaqësues të ndryshëm ose individ të ndryshëm që kanë depërtuar në klasën politike shqiptare, natyrisht ka edhe prej atyre të cilët qoftë me moralin e tyre, qoftë me politikën e tyre të shtrembur, duhet ishin jashtë radhës të politikës. Në këtë koncept, zoti Lagasi, ju propozoj për opinionin e sinqert. Unë do i kthesha përsëri opinionit perëndimor politik, veçanërisht atit anglosakson. Kur një individ i caktuar politik, i cili është drejtues i një force të rëndësishme politike, ballafaqohet me një sfidë, të cilën e humb, tërhiqet nga politika. Rastet e politikës anglosaksone janë të shumta, por dhe të politikës tjetër europiane, ndoshta ajo është e diskutuar në dimensione të caktuara. Le të kthehemi historisë së këtyre 12 vjetëve konkretisht. Pra, të kthehemi tek kriza historike e vitit 97, për të cilën përgjegjës kryesor, sipas mendimit tim politik, nuk e bëj as pak fajtor juridikisht zotin Berisha, ishte zoti Berisha, i cili u tërhoq nga zyra e presidentit me një sforcim të caktuar, por qëndroi në politikë. Kemi krizën e 98-të të zotit Nano, që u ballafaqua me një krizë të rëndë pas atentatit të një deputeti demokratike zotit Hajdari, që u tërhoq nga ekzekutivi, por edhe nga drejtimi i partisë, por me sa duket taktikisht se ju rikthye. Kemi krizën e qeverisë Meta, ekzekutivit Meta, e cila është thelbësore sepse erdhi brenda radhëve të partisë suaj,
pra në ndrejtimin një grup protagonistës partisë tuaj në ndrejtimin e kryetarit të saj zotit Nano, akuzuan qeverinë deri në të tipit fashist dhe pati një dorëheqje të zotit Meta, po dhe kjo me sa duket taktike, sepse flitet sot përsëri për një kthim të zotit Meta në ekzekutiv. Opinioni juaj, duke ju analizuar gjithmonë politikës anglosaksone të tërheqjes, pra të dhënies hapësirave të protagonistëve të tjerë, të cilët sipas konceptit tim personal, si vëzhguesi politikës nuk mungojnë. Interpretimi juaj. Natyrisht politika duhet të jetë shembull, duhet të jetë udhëheqës për gjithë shoqërinë, dhe shembull të tillë, siç thoni ju, që të largimit të dorëheqjes, vërtet duhet ishin për të përgëzuar në rastet që kishin. Dhe unë jo për të ngakuar zotit Turi, jo për të ngakuar thjesht opozitën, sepse ndoshta keni një periudhë më e hershme e fillimit të demokratisë. Por unë them se sapo vjen koha, ne shikojmë që ka një emancipim në klasën politike dhe një në rastet të dorëheqjeve. Për mua ishte pa motivuar me gjithë respektin për kryeministin Meksi. Ishte pa motivuar këmbgulje për të qëndruar në drejtim të qeverisjes për një periudhë 4 vjeçare. Natyrisht edhe ndrimet e shpeshta të qeverisë kanë pasojat e tyre, por në momentet të caktuar kur kërkohet të dorëheqja e qeverisë, edhe kur ka një ngarkesë të madhe politike, unë do thosha dhe ekonomike, sepse u shqyrtua me fenomenin e fajdeve, shqiptarët njohin një këmbgulje të çuditshme të qeverisë të Partisë Demokratike për të mos u tërhequr. Dhe do thoshe që ajo që ndoshta edhe në thellimin e asaj krize që ndodhe në vitin 1997. Këtu nuk po flas për drejtim të mirë apo të keq të qeverisë Meksi, por thjesht një fenomen të dorëheqjes. Kurse të thoja ndryshe ndodhe me zotin Nano në vitin 98. Zotin Nano edhe pas ndodhi gushti i shtetit, që ashtu e quajmë socialistët. E kaloi qetësu pak a shumë gjendja, Nano e mori një iniciativë vërtet përshëndetëse, që dha dorëheqjen. Nga të dyja funksione. Jo, që më vonë, partisë, por flas si kryetari i qeverisë. Dhe mos gaboj, ai doli para opinionit publik shqiptar në një deklaratë personale të tij, që u transmetuan në të gjithë mediat elektronike dhe motivoi shkaqet e dorëheqjes së tij. Po kështu edhe përveç situatën brenda partisë, ai preferoi atëherë të ditojë bazës, dhe gëzojnë mbështetjen e bazës për të rikthyer. Dhe unë nuk i quaj një gabim rikthimi. Nuk është fjalë as për zotin Nano, as për ndonjë tjetër. Por pse ndodhi rikthimi zoti Agasit? Janë të pazëvendësueshëm këto individ? Jo, ai që ka hyrë politikës, unë them që nuk ka hyrë dhe nuk ka një objektiv për të qëndruar 6 muaj, 1 vit, 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet. Më thonë, politika do të kthehet parte që ka hyrë, sërish, do të kthehet në një profesion. Dhe politika një edhe arritjet, një edhe dëshkimet. Dhe në rast se ai pastaj motivohet, vërtet gëzon besimin, qoftë elektorati, qoftë strukturave që e kanë zgjedhur, dhe e japin këtë besim, nuk ka gjë të keqe që një politikan bie edhe kthehet përsëri. Dhe për më tepër, që ka dhënë vetë dorëheqje. Ne ju referuam eksperiencës perëndimore. Kemi rastin e fundit në politikën italiane të zotit D'Alema, i cili u ballafaqua me rezultate jo pozitive, pra nuk fitua zgjedhje, dhe ju largua i la hapësira të tjerë. Zoti D'Alema, po ju mendoni se humbja e zgjedhjeve është më e rëndë se sa ajo që ju e cilësuat në thonjza grushti i shtetit? Grushti i shtetit, por nuk kishin me autorët. Kriza ndodhi zoti Aga. Duhet kishin marrë dënimin në ato që organizuan grushtin e shtetit. Dhe jo ato që u bën se thosh goditje nga grushti i shtetit. Jo, në këtë koncept mund të ktheheshin dhe në 97 zoti Agasi, se pas konceptit të atyre që ishin pushtet, kryengritja, ato e cilësuan kryengritje, nuk u organizuan nga ata. Ne po flasim për moralin e individit politikan, veçanërisht të drejtuesit, i cili ka një përgjegjësi disa herë më të madhe se një protagonist i kategorisë 2. Pra duhet t'i japi shembullin personal, veçanërisht zotin Nano që është dhe sipas mendimit tim ishte taktik. Një politikan është themeluesi politikës së re moderne shqiptare bashkë me të tjerët, Nano,
Dhe ai ka të drejtën vetë të rikthehet në politikë siç u rikthye me besimin e strukturave të cilët ja kanë besuar për rikthimin. Tu nuk ka gjë të keqe dhe unë mund t'jap edhe shembull që edhe në botë, shtete moderne, ka qenë këta shtetësh, nuk kanë fituar, janë rikthyer përsëri, janë zgjedhur president të vendit. Kështu që nuk ka asnjë gjë të keqe që nëse një politikan rikthehet. Në qoftë se vërtet ai do bëhet pastaj në opinionin publik. Një figurë do i kthehemi dhe opinionin publik zoti Agati. Interpretimi juaj për lëvizjen Meta. Pra për dorëheqjen e Metës nga ekzekutivi në këtë koncept. Do thojë që për mendimin tim unë kam një respekt shumë të madh për punën e kryeministit Metës si në detyrim të ekzekutivit shqiptar. Edhe vërtet pati një arritje shumë të madhe, do thosha. Dhe Meta në kuptimin e mirë të fjalës, njëftë si një dorë e fortë që ka nevojë ekzekutivi, domethënë për një lloj burrërie në afatet e caktuara, ekzekutivi është tjetër, nuk është puna politike e partisë. Nuk ka kuptim. E zbaton atë program. Por zon një dorë fort për realizimin e atij programi. Dhe Meta ka dëshmuar që arrit me sukses të realizojë mjaft nga programi qeverisës pra i Partisë Socialiste dhe i Aleancës për Shtetin. Megjithatë, ai Meta që dukesh aq i hekur dhe gjusë, më shumë dhe nga opozita. Është rast edhe ai, siç bëri edhe kryetari Nan, për të përshëndetur sepse edhe ai për të mos thëduar krizën brenda partisë, për të mos thëduar krizën politike, që na do i shka pasojat ekonomike në Shqipëri, pati kurajnë që vitet të japi dorëheqje. Dhe jo vetëm kaq, po unë prapë e përshëndes zotin Meta, kur Majko, sapo erdhi në drejtimin e ekzekutivit, ai e i propozoi një prej idealistëve të dhjetorit, shokut të tij Meta, postën e ministrit të rendit. Pati një reagim edhe brenda forumeve të partisë, një pjesë më e pakët, megjithatë Meta edhe këtu përsëri gjeti kurajin për të thënë që nuk e pranoi këtë detyrë, vetëm për të mos pasur pra zëllim të krizës në parti edhe në Zoti Agasi, brenda partisë tuaj filloi një lëvizje politike shumë domethënëse. Në opinionin publik është përcjellur me një vëmendje të madhe, me një respekt të caktuar, pra lëvizja për katarsis, e drejtuar nga zoti Nana, i cili sulmoi ekzekutivin Meta me akuza konkrete. Dhe në fund, siç ju e përshëndet zoti Meta tha një dorëheqje që e përshëndes edhe personalisht. Por unë do doja një interpretim tuaj për opinionin politik brenda partisë në analizën e caktuar të relacioneve të drejta apo të zhdrejta midis individit dhe institucione. Pra, individi në praktikën shqiptare ka qenë më i fortë se institucione. Vjen një parti e smajtës që e shikon një filozofinë tuaj dhe ideologjinë tuaj në anën sociale. A ka ekuilibër brenda Partisë Socialiste? Pyetja e parë, midis individit dhe instrumentave politik, pra të gjithë institucionet politike të partisë, dhe pyetja e dytë është, a ka një opinion politik brenda Partisë Socialiste për të bërë oponencë, pra duke shumë nga analistët dhe komentatorët në këtë emision mendonin që mungesa e një oponence nga ana e opozitës serioze ka sjellë hapësira për Partinë Socialiste që ta themi në thonë të bëjë qef. Por le të kthehemi jetës partisë tuaj. A ka oponencë brenda institucioneve të Partisë Socialiste? Ka si raporti të zhdrejtë të individit me institucionet? Pikërisht për të arritur këtë qëllimi, si çdo parti tjetër, ndërsa edhe Partia Socialiste ka ngritur komisione të partisë, komisione të ekonomi, komisione për problemet juridike, komisione për të drejtat e njeriut, komisione për shanset barabarta, komisione për marrëdhëniet me shoqërinë civile, komisionet elektorale. Pikërisht këto komisione për të pasur rolin e tyre si oponencë ndaj veprimtarisë të ekzekutivit. Në këtë vështirësi mund të thoshe që pavarësisht nga rezultatet, jo gjithmonë këto komisione kanë qenë në aktivitet të vazhdueshëm për të luajtur rolin e tyre sa më mirë, që ta mbështesi ose të mbajnë një qëndrim oponent ndaj qeverisë në zbatimin e programit të Partisë Socialiste. Më thonë atë programi që është aprovuar në ngritjen e qeverisë së re. Megjithatë, unë do thoshe që
Partia Socialiste, vërtet, dhe ky është një opinion tashmë i krijuar, në krahasim me partitë e tjera, ndjehet për shembull mendimi ndryshe. Ka oponencë. Dhe kjo oponencë është shfaqur në të gjitha mbledhjet e forumeve tona. Nuk kanë qenë mbledhje publikisht. Nuk kanë qenë mbledhje formale. Domethënë kanë qenë mbledhje të një debati mjaft të gjerë. Dhe debati nganjëherë me ngakeset emocionale arriti ndoshta e kaloi edhe masën. Me fyrje mishare që janë papranueshme. Por pakën të shikojmë anën pozitive që gjallon debati. Dhe kjo është tepër pozitive për ta demokratizuar partinë, për ta emancipuar atë dhe funi për të bënë revizje edhe më tepër ekzekutivi. Sigurisht, po. Dhe mund duket këtu që neve krijojmë pa shqiptarët e di për ditë në emisione televizive, Në një rast dinamik është dhe emisioni sotëm, po duke i qëndruar këtij argumenti zoti Agasi, do me thënë të politikës dhe moralit saj. Opinioni publik me kënaqësi e kanë ndjekur mbledhjen e famshme të KPD-s në të cilën zoti Nano, por edhe ata që akuzuan u përgjigjen me kundër akuza. Pra kemi emrat përveçëm. Nuk është e nevojshme ndoshta ti themi, por s'ka asnjë problem zoti Bashkim Fino, që akuzua zoti Mustafa Muçi, që u kundërpërgjigj ndaj zotit Nano, me të cilat opinioni publik është i njohur. Por duke u kthyer krizës së fundit të parlamentit me gjykatën kushtetuese, kur zoti Namik Dokle dha një dorëheqje që është për të improvizuar. Partia Socialiste Partia Socialiste propozoi Kryesia Socialiste i propozoi Komitetit Përgjithshëm Drejtues dy kandidatura. Atë të zotit profesorit nderuar socialist zoti Servet Humbi dhe të antarit tjetër të kryesisë zotit Bashkim Fino, i cili ishte akuzuar në mbledhjet publike të KPD-s me akuza konkrete. Nuk e bëj as pak fajtor, thash, domethënë çështja fajtore apo jo, është një çështje që nuk na takon as opinionit publik, as parlamentit, as partisë, i takon organeve kompetente. Por duke i qëndruar moralit në politikë, Partia Socialiste nuk kishte një kandidat tjetër, i cili nuk ishte anashkaluar apo kaluar nga këto akuza, që propozoi zotin Bashkim Fino, dhe jo një tjetër, mbi fjala X-it, nuk ka rëndësi. Në këtë koncept, ky opinion publik politik brenda Partisë Socialiste reagon apo jo, dhe unë mund të kujtoj që në këtë mbledhje të dy protagonistët kryesorë të dy grupeve brenda partisë suaj nuk ishte. Pra nuk merrnin pjesë. Po, kanë pas arsye shumë të rëndësishme. Po, sigurisht. Atëherë nuk ishte mungesë rastësishme, por ka qenë mungesë për gjëra shumë të rëndësishme. Njëri ka qenë shumë i smut, tjetri ka qenë ai me detyrë. Edhe pasqyrë mësore dhe ai. Domethënë dihen të gjëra. Po, rasti i zotit Fino, domethënë se është. Po, unë them që zoti Fino nuk fitoi, jo pse u ndo përballë këtyre akuzave. Po, unë them që zoti Fino u ndo përballë figurës së Servet Pëllumit. Domethënë ka një realitet që duhet ta pranojmë dhe në të tjerët. Jo, nuk ishte surprizë humbje zoti Agasi. Unë doja të Partia Socialiste nuk ishte kandidaturë tjetër. Edhe di vlerët dhe meritet e Servet Pëllumit, që për të cilët jam i sigurt që edhe vetë Fino i respekton, i ndjen. Natyrisht alternativa dhe zoti Pëllumbi vetë në fjalën e tij përshëndetëse e vlerësoi zotin Fino si një nga figurat më të rëndësishme të partisë në drejtuese. Shantari kryesisë. Dhe natyrisht një kryetar të vlerësim ndoshta nuk e ka ndarë publiku me zotin Pëllumbi, sepse tham publiku dhe paragjykon, opinioni publik në një moment caktuar kur dëgjon kryetarin e partisë që akuzoi ministrin atëhershëm Fino, normalisht e përjeton një akuzë të tillë se vjen nga institucionet brenda Partisë Socialiste. Në këtë koncept unë mendoj se Partia Socialiste ndoshta duhet propozonte dikë tjetër. Pa thash edhe përsëris dhe një herë, pa marr fajsinë përsipër të asnjërit nga individët. Jo, unë jam i sinqert, nuk është puna që mund të marr një qendrim hipokrit. Unë kam mbështetur në proces kryetarin Fatos Nano për atë iniciativë për të krijuar një lëvizje vërtet të fuqishme për pastrim, që quhet për katarsis. Por nuk kam qenë dakord me kryetarin Nano, thjesht mënyrë se si trajton problemin.
jashtë me partisë, pa u thënë fare në trezat e partisë, as në kryesi, as në komitetet drejtuese dhe i bëri publike. Domethënë, jam dakord me nismën e tij, sepse ndjehet e nevojshme, kishte edhe një opinion, dhe jam i sigurt që Nano, më tepër se kushdo do të qenë përgjegjës si kryetari i partisë, e ndjente këtë opinion dhe u hodh vetë në aktivitet për të ngritur një opinion të ri për pastrimin. Dhe nuk është thjesht as për qeverinë, as për Partinë Socialiste, por në përgjithësi për vetë për shoqërinë shqiptare. Por mënyrën se si u thonë, pastaj unë them që këtu ka organe kompetente. Dolëm jashtë kuadrit të Sigurisht, nuk e marrin përsipër, tham opinioni politik. I dashur Kurikoj ishte e mjaftueshme, do thoja, por të vërtetuar akuzat të qena apo të paqena. Dhe përderisa gjatë kësaj periudhe, qoftë edhe vetë prokurori Rakiki shpreu më parë që nuk ka gjëra konkrete, atëherë i për të drejta kujdo, qoftë edhe finës, pavarësisht se si ngrit një opinion, apo jo. Qoftë edhe ati tjetër që në qoftë se vërtet të ndjen vetëm të pastër të kandidosh. Edhe unë pak më parë pranoj që nuk i shoh humbjen e finës komitetin drejtues, pse pati ato opinion. Por se pati përballë një figurë vërtet siç është ajo e zotit Pullullin. Sigurisht. Duke qëndruar këtij koncepti zoti Agasit, raportit sipas mendimit tim të drejtë midis individit dhe institucioneve, edhe brenda partisë suaj. Interpretimin tuaj si sekretar për marrëdhëniet me publikun e Partisë Socialiste për vizitën e Metës në program, zotit Ilir Meta sigurisht. A kishte një mandat, zoti Meta, të Partisë Socialiste në këtë takim shumë të rëndësishëm, ndonse të diskutuar si në opinionin publik, por dhe në opinionin politik? A kishte një mandat të partisë? Ka një gjë që më bëhet shumë zhurmë, jo për vizitën e Beogradit, që bëhet shumë zhurmë e madhe edhe për Nanën, takimin me Milshevicin, do të kisha në Kretë, do bëj një zhurmë shumë e madhe. Ka ditur se ç'është folur në atë takim. Edhe unë po i garantoj që fjalët e Nanës janë thënë atij, në do të mbetësh një figurë e demokracisë përpiqur me gjithë forcat e tua që çështja shqiptare, çështja e Kosovës të gjejë zgjidhjen e duhur e tjerë. Ndryshe do mbetesh një figurë e dënuar. Ja ka thënë syri Milshevicin. Shtypja akuzon sepse ne themi takojmë me Milshevicin, por ne mos harrojmë janë në luftë Palestina dhe Izraeli. Ka taku Sharonin me Arafatin, ai shkon në fut në Ramallah, e Burgos atje, do takohen përsëri e tjerë, dhe jo më kur neve devion. Kemi koncepte të tjera, ne nismi nga koncepte komuniste, që të themi mos takojmë me Jugoslavinë. Jo, zotë Gazo, unë ju kujtoj që oponenca nuk është mos takoj. Oponenca është të respektojmë institucione. Pra, zotit Meta i kujtohet nga opinioni politik, në ka marrë konsensusin e Kosovës për një takim të tillë, pra ka respektuar institucionet në Kosovë për një takim të tillë, në ka marrë konsensusin e Partisë Socialiste, pse jo dhe të ekzekutivi, zotë? Po, do të tardë, se ne bëjmë zhurmë po kështu. Pikërisht do thosha që Meta shkoi në Serbi, kur Milshevicin i Serbisë po dënohet për krime kundër njerëzimit në Hag, nuk është më Milshevicin. Kur po krijohet atë një klasë politike për ta demokratizuar gjithnjë më tepër Serbinë. Kur vetë Serbia po bë përpjekje për të ofruar edhe me NATO-n, edhe me Perëndimin, edhe me Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe vetë Perëndimi, qoftë edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, janë shumë të interesuar për demokratizimin të Serbisë dhe të këtij rajoni tonë. Dhe në këtë kuptim ne japim një shembull për lidhje pikërisht për demokratizimin e rajonit tonë. Mos ta shikojmë misionin e shkaruar, atëherë si mund të demokratizohet, ose si mund të ketë një afrim të popujve të Ballkanit. Do të thotë duke e parë me syrin e së ardhmes zoti Agasi, pra i syri i së ardhmes është respekti ndaj institucioneve. Po, ju përmendet Kosovën. Po. Unë nuk di se si është pritur në opinionin kosovar. Po unë di me thënë një ngjarje që në kohën që ndodhte lufta në Kosovë, mos harrojmë që vetë presidenti i tanishëm i Kosovës, zoti Rugova, ishte, si thosh, në takime direkte me Milshevicin. Dhe mediat e kosovar i besuan rolin më të rëndësishëm, numri 1 të shtetit. Do të thonë ne duhet jemi të shkëruar. Gjyqi Hakës vërtetoi që ky takim ishte i sforcuar. Gjyqi Hakës ka vërtetuar, domethënë qytetarët shqiptarë kanë ndjekur drejt për drejtë nëpërmjet televizionit të Kosovës, që ky takim aq i përfolur
ishte i sforcuar. Pra, nëpërmjet dhunës. Dhe nuk besoj se ka paralelizëm për takimin Rugova Milošević në takimin Meta Koštunić. Por edhe një herë i kthehemi syrit e së ardhes, zotja Gasi. A janë respektuar institucionet? A ka marrë mandatin e Partisë Socialiste zoti Meta për këtë takim? Dhe nuk jam në gjendje të flas, e them me sinqeritet, por në takimin që kanë pasur me kryetarin e partisë, mandati është edhe kryetari i partisë. Sigurisht. Institucion, kryetari i partisë. Dhe varet çfarë qëllimi pati vizita, çfarë arriti në këtë vizitë, edhe kjo është kryesore. Edhe të mos nisë me thjesht se shkojnë në Beograd. Në Beograd e shkojnë të gjithë. Edhe ka mundësi që vërtet ne kemi marrëdhënie shumë mirë me Beogradin, pse trembë. Jo, nuk ka pse të mos kemi. Mund të ketë një Shqipëri. Unë përgëzoj edhe iniciativën e zotit Nana për një Schengen Ballkani. Një Shqipëri dhe një Shqipëri që nuk mund të konceptohet pa një rajon ballkanik demokratik, pa një Serbi demokratike, pa një Turqi demokratike, pa një Malzi demokratike, apo jo? Po sigurisht. Dhe pa hyrje dalje. Dhe vërtet në kërkohet Evropa është hapur për një Schengen, edhe ajo iniciativë është shumë e mirë. Është për të përgëzuar sinqerisht. Ne kemi nevojë që të hyjmë të dalim me popull të fshehtë. Veçanërisht midis brenda popullit tonë shqiptar të komunikoj më lirshëm brenda kombit. Po sigurisht me një koncept perëndimor, pra me një raport të drejtë midis individit dhe institucioneve, zotja Gasi. Kjo ishte edhe thelbi i pyetjes time. Kemi bindur që perëndimi të ta ketë pritur mirë. Që interesant që të ketë një Shqipëri që afrohet me dy shtete të saj. Sigurisht, kjo është edhe një problem i brendshëm i partisë suaj, sepse ka marrë një mandat paralel me të kryeministrit në këtë vizitë. Nuk e di në ka marrë konsensun në kryeministrin, ndoshta edhe të presidentit të Republikës si organi më i lartë i ekzekutivit. Qofse ju mund të keni një informacion për të lëshikuar këtë raport. Po unë tuta nga të gjëra, që një drejtues partie duhet që për vizitën e tij të pyesë edhe presidentin, të pyesë edhe kryeministrin, pavarësisht në këtë rast është i Partisë Socialiste, apo të pyesë një institucion tjetër. Sigurisht, gjithë secili ka mendimin e tij. Atëherë i kthehemi edhe një temë. Sigurimi i shtetit, duhet policia, duhet të shkruaj të kishin një firmë që sigurisht sipas interpretimit tuaj zoti Agasi, por le të kthehemi edhe një temë tjetër, cilën unë kam diskutuar si me komentatorët ashtu dhe me protagonistët politik të rëndësishëm, siç jeni dhe ju. A ka opinion publik, zoti Agasi, në Shqipëri, ju si protagonist tashmë profesional i politikës, a keni gjetur oponentë të mirëfillt në faqet e shtypit, në ekranet televizive, veçanërisht në komentet e komentatorëve shqiptar për politikën tuaj? Çfarë mendim keni ju për shtypin? A është ai i lirë, a është ai i pavarur, a bën ai oponencën intelektuale, ka shi politikës po flasim? Unë e shoh shtypin patjetër, nuk diskutohet që ka një liri shumë të madhe, edhe birusën do të thoshte pak kufizuar që herë ndoshta e ka dëmtuar. Se ne kemi vetëm një... Kjo është diskutueshme, zoti Agasi. Që shtypi është i lirë. Po se çfarë kupton me lirinë e shtypit është tjetër gjë pastaj. Natyrisht shtypi ka rolin e vet oponent ndaj qeverisë së vendit, dhe unë të paktën që jam shumë i angazhuar me shtypin, qoftë edhe me detyrën, po qoftë edhe vetë në profesionin tim. Shikoj që ka një arritje shumë të madhe në këtë drejtim të pavarësisë. Domethënë, të mos futjes së shtetit në problemet e brendshme të shtypit, të medias e tjerë. Keqja ime shohë që vetë ndoshta, vetë shtypi, vetë media, krijon një varësi. Domethënë, unë arrit të dalloj, për fatin që mos më pyesni për këtë stacion televiziv ajo. Po arrit të dalloj që stacion televiziv mbron këtë forcë politike ose këtë klan politik. Dhe ky stacion tjetër mbron një klan tjetër politik ose këtë forcë politike. Kjo gazetë, qoftë edhe për luftën e brendshme, po kjo luftë, debatin mes në partisë. Ishte në gjendje që kjo gazetë ishte e këtij grupi të partisë, dhe kjo gazetë ishte e këtij grupi të tjetër. Mua kjo nuk më pëlqen. Domethënë shtypi s'ka pse të bëhet për asnjë individi, asnjë klani, po do të jetë sa më i pavarur, po do të shpoj mendimet e tij realisht. Dhe kjo do ta ndihmojë zhvillimin e vendit tonë, edhe të politikës shqiptare. Është gjë mirë. Por fati keq e shikoj që ka një varësi politike të pakontrolluar ndoshta të thoja, më herë spontane, po që bëhet viktime e këtyre lëvizjeve. Duhet të jetë shumë më i lirë vetë shtypi. Nuk shoh diktat nga shteti,
Po shtypi s'ka, këtë personalitetin vetë gazetari. Mos bët pare e këtij individi të rëndësishëm po quaj apo atij tjetër. Në këtë tim kam vërtet. Kurse për analistë politikun e jeti shumë mendje. Edhe vërtet po them, po kërjo s'po ty klasë shumë rrugëzishme, po e quaj një grup analistësh, komentatorësh shumë të mirë politik, të cilët nuk nisën që i takon Partisë Socialiste, Partisë Demokratike, majnë qëndrimet të tyre të hapura, dhe po të mund të përmen shumë me emër të tyre, me shumë respekt. Dhe për analistët të politik, ku ju fusë edhe juve, zote faleminderit, jo, vërtet nga që ju kam ndjekur, për analistët të politik, të pavarur, po që kanë kurajnë të thonë të gjitha gjërët, dhe nuk është thjesht analizë, po më them, ato bën avangardë që pyetët ju. Ato bën vetë, jo thjesht, ato vetë udhëheqës, prisë, të futishëm, dhe përfaqësues vërtet dinjitosë shtypin unë që udhëhesa të denjë. Udhëhesa të denjë, për të quar përpara zhvillimit. Zotë Gasi, dhe një pyetje të fundit të cilën ja kanë bërë si komentatorëve edhe protagonistët politikës, duke parë që këto 12 vjet nuk kanë qenë të lehtë, me probleme, me kriza. Si e shikoni të ardhmen e afërt dhe të largët? Optimist apo pesimist? Të them të drejtën, duke u kujtuar që kemi një muaj të ngjeshur përpara, kemi çështjen e shumë diskutueshme të presidentit të ri të Republikës. Pyetja e parë që më bë ishte për arritjet e klasës politike, si mendoje etj. Detyrohem të them që ndoshta edhe pas 12 vjetësh akoma kjo klasë politike nuk ka arritur atë stad që kërkohet, edhe që ka pritur edhe ky popull dhe kjo shoqëri shqiptare dhe kësaj klase politike. Edhe këtu patjetër të gjithë në vindëmend, vërtet fjalët brillante të Konicës. Dhe thotë armiku më madh shqiptar që janë nga shqiptarët. Edhe në një moment kur ne të gjithë për Evropën, flasim për Evropën që nuk na pengon asnjë për të hyrë në Evropë. Jemi vetë në shqiptarë që po pengojmë vetën tonë. Domethënë, për fat keq, nuk edhe në vendet e linjës, të cilët kanë trashëguar po atë diktaturë, jo në atë përmasëm, siç e kishin neve, nuk po ndodhin këto fenomene siç po ndodhin në Shqipëri. Këtu janë krijuar shumë sa parti, dhe unë po them vetëm me një parti kryesore. Të gjithë partitë kryesore pothuajse janë të ndarë. Kanë ndarë obizat e tyre partitë të tjera, po qoftë edhe Partia Socialiste, që mbat akoma e fuqishme, nuk ka dalë me një bizë tjera dhe unë e përshëndes rolin e oponentit. Në fakt ka një sfidë që po e përballon. Po ka një sfidë që po e përballon, por ka domethënë grindje mes partish, ka grindje shere brenda gjirit të çdo partie etj. Dhe kjo patjetër pastaj sjell një stabilitet. Dhe jo një stabilitet politik. Ne nuk kemi ne shqyr përshëndetëm një takim të parë të zotit Nano dhe zotit Berisha pas 11 vjetësh. Dhe për fat e keq, unë nuk e prisja atë takim ashtu. E them me keqardhje këtë gjë. Pavarësisht nga përshëndetja që do isha hapi i parë, por ne do të arrijmë një nivel të tillë që të mos trememi nëse shohim që një përfaqësues i Partisë Socialiste në darkë shoqërohet dhe pi kafe, qoftë edhe familjarisht me një përfaqësues të Partisë Demokratike. Jo pi kafe zotë Gasi, po nëse dhe bën politik me të, sepse janë pjesë integrale të instrumentit që quhet shtet. Dhe këtij shteti, forcimit të institucioneve të tjera. Kemi nevojë për njëri tjetrin. Kjo ndarje ekziston. Të mos shikoheni si armiq, por si opozitar, ndoshta duhet të para disa vitesh do thosha, me një nga kryetarët e Partisë Demokratike të Durrësit, një shok zotëri që unë e respektoj sot e kësaj dite, kemi dalë në Durrës së dy bashkë. Edhe populli u shikonte me çudi. Po ja them me sinqeritet që kishte vështrime nga më të ndryshme që habiteshin socialistët do të ky po del me këtë, ato vazhdojnë kështu dhe ne kishim të dy bashkë. Sepse kështu do të arrijmë të gjithë, të vlerësojmë të tjetër dhe kundërshtarin. Kundërshtarin politik, po fundja, ai pada i shqiptarësh. Nëse kjo Evropë, kjo botë do të na shikojë të tillë neve, kemi thënë që gjërat e Evropës do të jenë shumë shpejt të hapura ndaj nesh. E kemi sherrin mes vetes. Atëherë zotë Gasi, duke ju falenderuar për opinionin tuaj të sinqert dhe për argumentet që prut për teleshikuesin ton, ju paralajmëroj që nesër në një këndvështrim të djathtë do të sjellë një nga protagonistët e tjerë të politikës shqiptare për të interpretuar të njëjtën çështje. Faleminderit, mirupafshim në emisionet e ardhshme.